Në prindrim kisha është një apel edhe një kërkesë të jashtëzakonshme për prindrit, mos të konsiderojnë që qëndrimi fizik me fëmijët e tyre në shtëpi është i mjaftueshëm. Ka raste kur prindrit njëna palë apo tjetra nuk punojnë fare jashtë shtëpie, mirë po konsiderojnë që po sakrifikojnë për shkak se po ju duhen fëmijëve. Në anën tjetër, qëndrimi fizik nuk është aktiv, por është në qëndrim me telefoni, si i rrituri, si i vogli, kështu që kjo nuk është prindrimi i duhur. Ma mirë është me dalë jashtë shtëpie dhe me punu, po kur të kthehemi 5 minuta, 10 minuta, 15 minuta të jenë aktiv me fëmijën në komunikim, kjo i bën secilit të tregoj çka kem bë për ditën, është puna më e lehtë e mundshme. Me kërku ditën çush e kemi pas sot. Jo në përgjithë çush e ke kalu sot, sepse kjo është, pra po them, e shkruaj një refren fëmijët në mendjen e tyre edhe ta dhojnë përditshëm njësoj. Specifikat janë jashtëzakonisht nevojshme. Çka ndodhi sot kur të lash te dera, e pash që u këshyre me një shok, e pash që një shoqe ta bëri me dorë. Domethënë, specifikat për fëmijët janë jashtëzakonisht nevojshme me ditë që prindi po interesohet për të, ose për jetën e tij të saj. Kështu që kësaj lidhet marrëdhënia dhe krijohet. Sipas studimeve të fundit thuhet 3-3-3-shi, nën kupton 3 minuta të mëngjesit kur fëmiu zgjohet nga gjumi, komunikimi duhur me prindin, çka kem po ëndër, si shembull, çka kem po ëndër mbrëmë na tregu sot, ose ç'sh kena flajt mbrëmë apo na kujtohet në gjatë kohës gjumit, që në këtë rast i bjen ëndra. 3 kur kthehen prej shkollës fëmijët apo kur kthehen prindrit prej punës, edhe 3 minuta kur i qesim në gjumë fëmijët, që gjithsej i bëjnë nënd, po e rumbullaksoj me 10, po e bojnë diferencën mes prindërve që komunikojnë me fëmijët e tyre edhe atyre që po i kalojnë 70 minuta me ta. Kur po them po i kalojnë, po them sinqerisht, po nalen edhe po diskutojnë me ta. Jo me telefon dorë, po e diskutojnë pse kemi kalu ditën sot. Sepse kjo nuk e krijon lidhjen mes fëmijëve dhe prindërve.